Klipi që po e shenjë tani është shokë, një klip i shkurt duke i bo 50 subscribe që ka e në qëzu shokë, Masarena e shenjë kur fulli une. Inshallah shok, më rrima shumë, s'po disha me thonë, rrimu të krejtë. Nëse ju ka pëlqyer kjo video, bëni like, bëni subscribe, channelin nëse hala nuk e ke bënë se i ri t'ish në ekipin e Shadow Gaming. Edhe shihemi video në ardhshme, kam me pas një shootout shok, për një 3-4 veta që shtu kam me pas shootout. Ma vonë vjen shootouti ose nesër, shihemi në shootout kur ta baj. Bye bye. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me even if it's fake.